Djegja e laboratorit të analizave një ditë më parë në Spitalin Rajonal të Lezhës ka bërë që zhytetarët i drejtohen privatëve, edhe pse kosto është e papërballueshme. Dhe me bërë analizët, janë djegë aparaturat të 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 shumë, dhe të më shumë i patri privati, pa tjetër, sa kemë bërë, se nuk më ndalëm së monin, pa është. Ke privati. Nuk ka qitër që nuk më përët, se jam shumë, unë kam infekcion. Jo, pra ke ka djegë kompjutri, pa. Ku di monit është? Privat, o të privat, jo se po presim, të ashtë sa të regulohen, se që me bon sa ashtë e vjetër. Drejtori i Spitalit Rajonal të Lezhës thotë se po punohet për riparimin e defektit dhe shumë shpejt qytetarët mund të marrin shërbimin në laboratorin e analizave në këtë spital.